Eda ka qenë moderatore, ka punu në shumë televizione, por në fund në Alsat edhe ka qenë redaktore e lajmeve, ka dhonë motin. Ka 10 herë në ditë e kqyrësha në televizor. Po, po, edhe, ambasadori jonë, një është personalitet Avni Spahiu, po. Cilin e kemi edhe kumar të vajzës, ai qështu a din sikur na kur dalin nëpër televizion njerëzit që komentojnë që komentojnë i kish pas thonë grus vet, a ma bje more zoti naherë me qit femën me pi kafe, prej me. Edhe tash gruja e Avni Spahiut është e Prekazit, është shoqe kusherinë e imja, edhe ai u befasune me Edën hop e po shkojmë kafe me pi. A ta pruni zoti tha se. Mrena në banesë. E që shka thonë e kallzue, se Eda, kjo i kallzon edhe një histori shumë të mirë, ai babloki që të ka pun lef me grue. Ne ishim duke u transportuar, po ndrronim banesën, ishte verë, nxehtë, pluhun, qamet, mos e vet, unë me i palë shorca, një maicë me rripa, flokët kaçarrun mbi kokë, në lift, bashkë me Milaimin, edhe një kojshi, a bon, kojshi si je, edhe a, a, çika jote kjo, a, jo, ja boni Milaimi gruja, Tha, Milaimi ja boni, tha, u, po tre e paske, ja boni ai komentin. Edhe Milaimi qysh ish qetë fare, tha, zotni tha, e ke nonën gjallë? Tha, po, tha, sa vjet i ka, 65, po me kon budall ta kisha marrë nonën. Po ishte ai fillimi që unë ende nuk ende nuk isha mësu shumë me batutat e Milaimit dhe seriozisht unë e niva veten shumë keq. U shumë i gjallë si ti pa. Ka pas në fillim, domethënë 2-3 vitet e para kam pas të tmerrshme derisa u ambientova me Milaimin si Milaim. Komplet emision e dha për 5 minuta. Po. Enciklopedia për politikan tjerë. Me të tregu diçka një sekret të po. Edës, e dobësi timen, që pak kush e beson. Eda me çekiça, me çdo send që prishet në shpi, Eda e ban. Duhet i kom të marume, që as llak nuk qes. Jo, jo, nuk është. Për shembull, unë, unë n'jetën time, n'jetën time, kurr, kurr, kurr s'i tham bane qëtea, banom çaja, buka, mos me hongër 24 orë, absolut. As nuk baj zhurmë n'shpi, as s'kam asnjë kërkesë, po qashtu, S'ta ka dhënë Zoti. Nuk e ka durët e marume për ato punë. Harroje, shtrat zigerin s'mundet. Po, si me njohë që po, po kjo quhet qështu me shraf cigera bile në fillim thike ama një çdo një kaçavid, a? Kaçavid. Unë çka mëra ja këqyrsha me s'po m'bje pej tavoni, us? E, është, domethonë, Thjesht, ndoshta e kisha pas të pamundur me ndonjë njeri tjetër me i përmbush detyrimet e mia që i kam, a, veç i vetmi send që vozit si e trent. Po tani, nëse don që të mjeshtroj si burrë, lejoma edhe me vozit si burrë o burrë. Ça me të bë? Në fillim, në fillim a keni pas vështirësi ju?